Shikoj e së ndëruar mirë mbrëma, kjo është përmbledhja informative orës 18. Togat e zeza të gjykatës së Vlorës lanë në burg Fredi Belerin, kandidati në koalicionit Bashk Fitojmë, me akuzën e blerjes së votave. Ai u njeh me masën e sigurisë ku e pranishmi ishte edhe ambasadori e Greqisë në Tiranë, si edhe kreu i PBDN-s, i cili tha se synohet të rëmbehet bashkia e Himarës. Seanca zgjati më shumë se 3 orë, ndërsa dosja kaloi në SPAK. Kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë për Himarën Fredi Beleri mbërriti në mjediset e gjykatës së Vlorës, ku u njeh me masën e sigurisë arrest me burg të kërkuar nga organi i akuzës. Pas më shumë se 3 orë seancë, kjo kërkesë u pranua nga togat e zeza, të cilat e lanë në burg Belerin, i cili u arrestua në Himarë dhe akuzohet për blerje votash. Nuk kam lidhje me akuzën. Isha me të afërmit e mi. Lekët nuk i kisha për të bler vota. Mësohet se ka thon Fredi Beleri në sallën e gjyqit. Fill pas seancës, avokati i Belerit tha se ky është një sulm politik dhe i montuar. Ja, nuk u faktuan, këtë kërkuam gjykatës që nuk ishim në kushtet e flagrancës. Ishin komplet veprimet simuluara të policisë, të një individi madje që policia e rëndom si komunizmit i përdor. Akuzë politike, edhe montim politik. Nuk u provua në asnjë moment, në ato që referoi prokurori, në asnjë moment nuk u provua as ekzistenca e listave, as ekzistenca ishte duke dal jashtë lokalit, edhe mënyra e rëmbimit të tij që u provoi se aty konsistonte rëmbimi që gjendën ai gjë në flagrancë, nuk u gjet asgjë, u provua që asgjë. Prokuroria e Vlorës kërkoi arrest me burg edhe për Pandeli Kokoveshin, mikun e Belerit, por ky i fundit është në QSUT, ku po merr ndihmë mjekësore. Të dy të arrestuarit kanë pretenduar se nuk janë ndier mirë nga ana shëndetësore. Në nisje të seancës, në gjykatën e Vlorës ishte edhe ambasadorja greke në vendin ton, Konstantina Kamisti, ndërsa kreu i PBDN-s Vangjil Dule u shpreh se Fredi Beleri duhet të lirohet, ndërsa shtoi se duan të rrëmbejnë bashkinë e Himarës. Është një proces i projektuar, i motivuar dhe i ekzekutuar drejt për së drejti nën urdrat dhe porosit e Edi Ramës. Rezultati tashmë dihet. Pengmarja e Zotit Beleri vazhdon. Por, askush nuk duhet të ketë as më të voglin iluzion. Ndërsa Edi Rama vazhdon të mbaj atë peng, do të aliroj në mënyrë triumfale vota e nesërme e himarjotëve. Pazaret për blerjen e votave çuan në pranga kandidatin për bashkinë e Himarës Fredi Belerin, i cili u arrestua bashkë me truprojën e tij, pasi një agent i infiltruar i policisë përgjoi momentin kur bashkëpunëtorët e Belerit dhan 40.000 lekë për votat e 8 personave. Lekët u sekuestruan, ndërsa pas arrestimit, disa qytetarë nga Himara thanë se Beleri u ka ofruar deri në 10.000 lekë për votë, por ato nuk i kanë marrë. Të dielën më 14 maj, shqiptarët do të drejtohen qendrave të votimit për të zgjedhur administratorët në të 61 bashkitë e vendit. Radio Televizioni Shqiptar në kanalin RTS24 do të transmetoj drejt për drejt të gjithë atë që do të zhvillohet nesër në këtë proces të zgjedhjeve për qeverisjen vendore. Gazetarët tanë janë shpërndarë në të gjitha rrethet e vendit për të ndjekur jo vetëm procesin të ditës së nesërme, por edhe përgatitjet që tashmë po shkon drejt finalizimit. Do të shkojmë së pari në Durrës, aty është gazetaria jon Albana Agolli. Albana, të përshëndes. Cilat janë përgatitjet dhe a është organizuar gjithçka, baza materiale dhe gjithçka e të nevojshme që duhet për procesin që nis nesër? Përshëndetje Arjeta, unë ndodhem në Pallatin e Sportit Ramazan Njala këtu në Durrës, ku është vendosur KZZ numër 21, është një nga 4 KZZ që do të administroj procesin zgjedhor për bashkinë e Durrësit dhe është pikërisht KZZ-ja më e madhe për këtë bashki, e cila administron procesin zgjedhor për gjësitë administrative të njohura si ish komunat. Do të administrohet procesi zgjedhor për 110 qendra votimi në këtë KZZ. Ka nisur procesi i shpërndarjes së bazës materiale. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me Durrësin, do të provojmë edhe një herë me gazetaren Albana Agolli.
e cila është atje për të ndjekur procesin e zgjedhjeve që do të zhvillohen nesër në vendin ton. E kemi sërish Albanën, po Albana, të dëgjoj. Arjeta më dëgjoj? Po, tani të dëgjoj. Po të thoja që në këtë KZZ, e cila është edhe më e madhja për bashkinë e Durrësit, administrohet procesi zgjedhor për njësitë administrative të njohura si ish komunat. Tani është shpërndarja e bazës materiale prej orës 15 dhe po vjen edhe me ritme më të shpejta në këto momente që jemi në këtë lidhje direkte bashk dhe pritet që për rreth 2 orë të përfundoj shpërndarja e bazës materiale drejt të qendrave të votimit. Theksoj se bashkia e Durrësit është e dyta më e madhja në vend pas Tiranës, me rreth 266.000 votues, 3.500 prej tyre kanë për herë të parë të drejtën e votës, pra kanë mbushur moshën 18 vjeç. Ndërkohë, për të kryesuar këtë bashki, për të drejtuar bashkinë e Durrësit për 4 vitet e ardhshme, janë në garë dy kandidate, Mirjana Sako nga Partia Socialiste, e cila e drejton bashkinë e Durrësit që prej vitit 2020, dhe nga ana tjetër është kandidati Igli Cara i koalicionit Bashk Fitojmë, i cili ka qenë deputet i Kuvendit Shqipërisë për gjatë viteve 2009-2017. Ndërkohë votuesit në Durrës do të zgjedhin nesër edhe 51 këshilltarët bashkiat nga 730 emra që janë në garë, që janë propozuar nga partitë politike përmes listave të mbyllura. Dakor, Albana, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Falenderoj. Do të shkojmë tani në një tjetër lidhje në Berat, është gazetari ynë Norel Zaimi. Norel, të përshëndes. A është gati, cila është puna që është organizuar deri më tani, baza materiale dhe gjithçka tjetër që ke mësuar aty? Atëra, Arjeta, përshëndetje, ne jemi pozicionuar në fakt në qarkun e Beratit, ku 5 bashkitë e qarkut Beratit nesër do të votojnë për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre vendor, duke filluar nga Komisioni Zonal i Administrimit Zgjedhor 63, i cili ndodhet në bashkinë e Dimalit, pastaj Komisioni Zonal i Administrimit Zgjedhor që ndodhet 64, që ndodhet në Kuçovë, pastaj në Berat kemi 2 KZZ, KZZ 65, e cila do të numërohen dhe do të votohen për votat e qytetit të Beratit, dhe KZZ 66 për votat e ish-komunave, ndërsa kemi po ashtu dhe KZZ 67 në bashkinë e Poliçanit dhe KZZ 68 në bashkinë e Skraparit. Dhe në fakt, që kur kemi ardhur me grupit tonë xhirimit këtu në Berat, kemi kontaktuar me të gjithë kryetarët e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor, u kam parë nga afër procesin e shpërndarjes, duhet theksuar se nga KZZ 63 e Dimalit, e Kuçovës, Poliçanit dhe Skraparit, po ashtu edhe KZZ 66, e cila u përket komunave, ka përfunduar shpërndarja materiale zgjedhore, ato ka shkuar në qendrat ku do të votohet, ndërkohë që pritet që edhe KZZ 65 këtu në qytetin e Beratit të përfundojë materiale zgjedhore të qohen në vendet ku do të votohen. Unë në fakt isha të theksoj një fakt tjetër interesant sot kur jemi dhe në ditën e heshtjes zgjedhore. Qyteti Berati në fakt ka qenë të mbushur me turistë dhe atmosfera në fakt nuk duket as pak politike, është tamam një heshtje zgjedhore në Berat. Ne do të kemi dhe lidhje të tjera për të treguar më shumë për këtë proces, po ashtu dhe nesër do të tregojmë në fakt edhe për kandidatët që garojnë për 5 bashkitë e qarkut Beratit, në fakt janë kandidatë që vinë nga shumë forca politike, jo vetëm nga dy forcat e vjetra politike, por edhe nga çarja në fakt e Partisë Demokratike, e cila është ndarë në dy kampe, po ashtu edhe koalicioni Bashk Fitojmë. Në bashkinë e Dimalit janë 3 kandidatë, në bashkinë e Kuçovës po ashtu janë 3 kandidatë, në bashkinë e Beratit janë 2 kandidatë, në Skrapar 3 dhe në Poliçan 3. Po Arjeta, nuk e di nëse keni ndonjë pyetje. Po Norel, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Sigurisht që në edicionet e ardhshme informative do të kemi sërish lidhje dhe do të ndjekim hapi të gjithë procesin. Do të vijojmë të marrim informacione nga të gjitha rrethet e vendit, aty ku gazetarët tan janë shpërndar tashmë dhe po ndjekin të gjithë punën përgatitore që po zhvillohet në këto çaste sa i takon shpërndarjes së materialeve zgjedhore dhe organizimit të gjithë këtij procesi për të qenë gati për ditën e nesërme kur pritet të nisë edhe votimi, pra ku në të gjitha qendrat e votimit qytetarë shqiptar do të drejtohen për të hedhur votën e tyre dhe për të zgjedhur konkretisht drejtuesit për bashkit e tyre. Do të vijojmë me lidhjet, por ndërkohë do të shohim një tjetër zhvillim, një zyrtar dhe dy personat të tjeru shoqëruan në Dibër, pasi dyshohet se po blinin vota për zgjedhjet e 14 majt për kandidatin e Partisë Socialiste Rahim Spahiu.
Fill pas denoncimit të kandidatit të rithemelimit për këtë bashki, policia dhe prokuroria nisën hetimet, por deri tani ka rezultuar se nuk ka asgjë të vërtet, pasi në shtëpin ku pretendua se po blieshin vota, nuk është gjetur asgjë jashtëligjshme. Kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Dibrës, Ismail Luka, denoncoi në polici se inspektori inspektoratit kombëtar të mbrojtjes së territorit Elton Leshi dhe dy punonjës të tjerë po blinin vota për zgjedhjet e 14 majin për kandidatin e Partisë Socialiste Rahim Spahiu. Sipas denoncimit të kandidatit të rithemelimit, ata ishin në një pallat në Peshkopi dhe ishin duke dhënë para për të bler vota. Pas denoncimit të Ukës, policia shkoi në vendin e ngjarjes dhe tha se u ngrit një grup hetimor në ndretimin e prokurorit, si dhe u kryen veprimet proceduriale. Si pas policis, por edhe organit të akuzës, nga këqyria e kamerave të apartamentit të Elton Leshit, ku kandidati i rithemelimit pretendoi se po blieshin vota, nuk u konstatua asnjë send i kundërligjshëm, apo që lidhet me akuzat e Ukës. Organi i akuzës bëri me dije se e ka nisur hetimet pas kallëzimit të Ukës, por nuk rezultoi asgjë e paligjshme në mjedisin që ai denoncoi. Si pas prokurorisë, tre personat u shoqëruan, e u morën në pyetje, por më pas u lanë të lirë. Do të ndalemi tani në Fierë, aty është gazetari ynë Ilir Karabrahimi, i cili do të përcjellë zhvillimet e fundit. Ilir, të përshëndes, cilat janë zhvillimet aty në Fierë, është gjithçka gati për nesër? Po, gati, e themi që shëndarjes e materialit gjithor është drejt për fundimit, pasi ka një përshëndarjes për fundimit. Dhe mund themi me bindje që çdo gjë është gati, materiali zgjedhor është përndarë në të gjitha qendrat e votimit. Ne jemi në TZZ numër 59 në Fierë. Pritet vetëm dita e nesërme, në orën 7 hapen të gjitha qendrat e votimit dhe më pas i urojmë gjithë gjendve shqiptar që të votojnë të qetë dhe të themi procesit të krijoj ashtu si kundër e meriton. Të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Fieri, do të kemi sërish lidhje të tjera, do të shkojmë tani në Vlorë. Është gazetarja Denada Shkodrani. Denada, të përshëndes, cilat janë zhvillimet në Vlorë? A ka përfunduar gjithçka dhe është gati për të nisur nesër procesi i votimeve? Ju përshëndes edhe unë Arjetën, në këto momente unë jam e vendosur pranë palatit të sportit, ju mund të ndiqni në pamje që do të përcjelli operatori Ermal Kore, që është drejt për fundimit shpërndarja e bazës materiale, sekretari qendrës së votimit. Fjalet zgjedhore për ditën e nesërme. Unë kam përcjell edhe një intervistë që munda të realizoja me kreun e TZZ numër 86, pikërisht ato që ndodhet aty pas meje, i cili më konfirmoi që parashikohet që deri rreth orës 21 të përfundojë shpërndarja e bazës materiale, ndërka që në anën tjetër të pallatit të sportit ndodhet dhe KZZ-ja 84, që gjithashtu i përket bashkisë së Vlorës, edhe aty është drejt përfundimit procesi shpërndarjes së bazës materiale. Kryetari i KZZ-së 86 konfirmoi që deri më tani nuk ka asnjë parregullsi apo pretendim se gjërat nuk shkojnë mirë dhe janë tërhequr pjesa më e madhe e bazës materiale, janë fletat e votimit, vulat të cilat janë marur me firmat përkatëse. Dua të theksoj Arjeta që qarku i Vlorës është një qark me një shtrirje mjaft të madhe, përbohet nga 7 bashkime, kryesoria është ajo e Vlorës, me 168.090 zgjedhës të cilët do të votojnë 225 qendrat votimi. Por ky qark mbetet mjaft interesant edhe për zhvillimet e orëve të fundit, siç është ajo zhvillimet që kanë ndodhur në bashkinë e Himarës, ku sot është komunikuar masa e arrestit me burg për kandidatin e subjektit politik Bashkëfitojmë. Në fakt është zoti Alfred Beleri, është i përfaqësues i PBDN-s, një parti minoritare kjo, por që në këto zgjedhje është mbështetur edhe nga koalicioni i opozitës. Në bashkinë e Himarës janë thirrur në zgjedhjet e nesërme 22822 zgjedhës, të cilët do të votojnë në 36 qendrat votimi. Mbetet mjaft interesant fakti se si do të shkojë ky proces gjatë ditës së nesërme, duke patur parasysh faktin e ndalimit të kandidatit opozitar për këto zgjedhje, por gjithsesi kjo nuk e pengon atë dhe votuesit, të cilët e mbështetin për të dhënë votën e tyre për këtë kandidat, përsa kohë ende ai nuk ka një vendim të formës së prerë nga gjykata.
që është pala të fajtor. Gjithashtu qarku i Vlorës pritet të ketë një risi në këto zgjedhje duke referuar zgjedhjeve të kaluara ku pjesëmarrja për shkak se ishte një kandidat i vetë në të gjitha bashkitë e qarkut të jetë më e lartë në këto zgjedhje, duke ju referuar parasysh faktit këtu që në zgjedhjet e 2019-s pjesëmarrja në zgjedhje ishte më pak se 30% dhe konkretisht edhe në bashkinë e Vlorës, bashkinë më të madhe të këtij qarku, pjesëmarrja në zgjedhjet e 2019-s ishte 8%. Gjithashtu interesant mbetet fakti edhe se në qarkun e Vlorës, konkretisht në bashkinë e Finiqit, kandidojnë edhe kandidatë të minoritetit grek. Dhe gjithashtu në bashkinë e Sarandës kemi 4 kandidat, mes ku ka kandidatin e tij edhe Partia Demokratike përfaqësuar nga zoti Ali Bea, i cili konkuron me Skënder Dermuçën, bashkëfitoi me Ardit Çikullin dhe Partia Socialiste me Olton Çaçi. Gjithashtu në bashkinë e Sarandës kandidati i pavarur është edhe Gjergj Mërkuri. Dua të theksoj se situata këtu në Vlorë që prej mbritjes tonë rreth mesditës deri më tani duket mjaft e qetë. Pra në KZZ-ve të cilat unë kam parë, KZZ-t e bashkisë të Vlorës, kanë një prani të punojës dhe të policisë në perimetrin e përcaktuar nga ligji, jashtë teritorit të KZZ-ve, dhe ndërkaj situata në qytetë, si që mund të ndishtë edhe në pamje, mbetet mjaft e qetë, kjo ndoshta edhe për faktin se kushtet atmosferike nuk kanë lejuar një, le të themi, një vizitë të këti qyteti nga vizitorë të shumë të jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga rrethet. Po, Arjet. Po, Denada, të falenderoj për të raportim të drejt për drejt. Do ndalemi tani në Gjirokastër, është gazetari ynë Olsi Karagjozi, i cili do të përcjellë zhvillimet e fundit aty. Olsi, të përshëndes, a është gati Gjirokastra për të pritur nesër qytetarët të cilë të zgjedhin drejtuesit e bashkive me votën e tyre? Në fakt jam në qendrën në Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor numër 80 në bashkinë e Gjirokastrës, që është edhe qendra e qarkut të Gjirokastrës, e cila përbëhet nga 7 bashki, ku do të jenë në garë 17 kandidat nga 4 subjekte të ndryshme politike. Siç e shikoni dhe pas krave të mi, po vazhdon, po themi me një ritëm të shpejt, procesi i shpërndarjes materialeve zgjedhore për qendrat e votimit në bashkinë e Gjirokastrës, e cila përbëhet nga 6 njësi administrative, por edhe qyteti Gjirokastrës, do të votojnë rreth 46.000 zgjedhës nga listat zgjedhore në këtë bashki, por do të votojnë gjithashtu edhe në bashkit Libohov, bashkin Dropull, bashkin Këltyr, bashkin Përmet, me Malej, por gjithashtu edhe bashkit Tepelen. Procesi këtu në Gjirokastrë, po vazhdojnë me ritme të shpejta, pritet që... Edhe në Gjirokastër pra vijon puna përgatitore për procesin e zgjedhjeve që do të zhvillohen nesër. Aty Olsi Karagjozi përcolli edhe detajet. Aty e kemi sërish Olsi në lidhje të drejtë për drejtë. Po Olsi, të dëgjoj. Po, më falni Reta, pati një shkëputje. Gjithsesi po thoja që po shpërndahet me ritëm normal të gjitha materialet zgjedhore në këtu në KZZ numër 80 në Gjirokastër, pra pas rreth 60 minutash do të mbyllet dorëzimi i të gjitha materialeve zgjedhore, por duhet të theksoj që ka pasur probleme të mëdha në KZZ-n e Dropullit, ku një pjesë e madhe e antarëve të komisioneve të qendrave të votimit nuk janë regjistruar, nuk janë paraqitur, pra sipas emrave që kanë dhënë kryesisht partitë opozitare, dhe ka pasur një problematik po themi shumë shqetësuese. Shpërndar dhe në këto momente vetëm një materiali zgjedhor për një qendër votimi, ndërsa në pjesën tjetër të qendrave të votimit nuk ka filluar ende shpërndarja. Shpresojmë që të zhbllokohet ky proces, që të marrin miratimin e qendrat e tjera të votimit për të marrë materialin në dorëzim dhe për të nisur me njëherë procesi i votimit ditën e nesërme. Ka pasur probleme, duhet të zhvendosen pak edhe jashtë qarkut të Gjirokastrës, edhe në Finiq, ku janë dorëzuar vetëm materialet për 500 votimi nga 50 janë në total, ndërsa në pjesën tjetër të qarkut të Gjirokastrës, pra në Këlqyr, Përmet, Tepelen, Libohov, gjithë procesi po shkon drejt mbylljes, po shkon në mënyrë shumë të qetë. Duhet të theksoj që në gjithë në qarkun më jugor të vendit, votojnë 182.000 zgjedhës,
Në vitin 2021, ky ishte një nga qarqet me numrin më të ulët të votimeve, rreth 38%, nuk shikoj një, po themi një ndryshim, ndoshta nga viti 2021 do të jetë ndoshta një përqindje shumë e ulët, por gjithsesi për kaq sa na takon deri në këtë moment, për aq sa kemi parë deri në këtë moment, gjithçka po shkon në qetë me dy problematika, pra në zonën e Dropullit, që është një bashki minoritare, dhe në zonën e Kniqit gjithashtu një bashki minoritare. Në pjesën tjetër të qarkut gjithçka është po shkon sipas parashikimeve. Dakor Tolci, falenderoj për këtë raportim. Do të ndalemi tani në Lushnjë, është gazetaria jon Keti Toroveci, e cila do të përcjellë informacionet e fundit. Keti, të përshëndes. A është gjithçka gati në Lushnjë? Përshëndetje Ardita, më falënderoj në emër të Muzeut Historik të Lushnjës, ku është instaluar KZAZ me numër 55. Në transfer këto KZAZ, nga këto KZAZ në ditën e nesër do të kemi mundësi që të raportojmë të gjithë drejturinë e procesit të votimit. Kjo KZAZ ka 65 qendra, administron ka 65 qendra votimi të qytetit, por bashkia e Lushnjës disponon një KZAZ tjetër më të madhe me numër 54, e cila administron 90 qendra votimi të zonave rurale. Përsa i takon procesi të shpërndarjes të materialit zgjedhor, duhet thënë se këtu në KZAZ 55 ka nisur ky proces në orën 15:00, ka hetur rritje të shpejta, apo ka përfunduar procesi shpërndarjes të gjithë materialit zgjedhor, ku të gjithë qendrat e votimit këtu janë shpërndarë komisionerët, e qendrat e votimit janë drejtuar KZAZ, kanë marrë kopjet e tyre të votimit dhe më pas, pas kësaj i janë drejtuar qendrat e votimit të cilat filluan në forcat e policisë që nesër të rinis të nisë pra procesi i votimit në orën 7 ashtu siç është dhe parashikuar. Duhet thënë se për bashkin Lushnjë kandidojnë dy kandidatë kryetar bashkie, Elsida Sefa në siglën e Partisë Socialiste dhe Eduard Sharka në siglën e Koalicionit Bashkëfitojmë. Në fakt një vit më parë ka pasur tre kandidatë që kanë ngarruar për bashkin Lushnjë, kandidati i Partisë Socialiste, i Partisë Demokratike dhe i Shtëpisë Lirisë. Janë gjithashtu 41 mandate për bashkinë Lushnje, ku kandidojnë 507 antarë. Duhet të se për bashkinë e qytetit Lushnjës janë në total 155 qendra votimi dhe do të kenë mundësi që ditën e nesërme 150 zgjedhës të zgjedhin kryetarin e bashkisë së tyre. Po Ardita. Keti, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe uroj punë të mbarë. Edhe në Shkodër pritet me interes gara për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë. Shkodranët do t'i drejtohen nesër qendrave të votimit për të zgjedhur administratorin e bashkisë së tyre. Ne kemi përgatitur një insert i cili do të përcjellë edhe detajet. Rreth 170.000 qytetarë të bashkisë Shkodër kanë të drejtë vote, ndërkohë që janë 247 qendra votimi në të gjithë territorin e bashkisë, që po menaxhohen nga 4 komisionet zonale të administrimit zgjedhor. Baza e materialit është gati dhe po shpërndahet për në qendrat e votimit. Komisioni administrimit zonal zgjedhor numër 2 vendosur në Pallatin e Sportit Qezim Dervishi ka qenë i pari që nisi shpërndarjen e materialeve zgjedhore për shkak të largësisë në njësitë administrative. Deri tani kret mirë si mas parashikimeve, kemi bërë njoftimet e nevojshme për komisioner që të vinë të tërheqin bazën materiale. Kemi bërë një grafik i cili ne kemi afishuar jashtë, ja kemi dërguar dhe partive politike, kemi filluar në orën 8 me pjesën e shal shosh pul. Atë do të vazhdojmë me të gjitha njësitë e tjera. Deri tani kena fillu duke ecur mirë, ka kalu pjesa e shals, po vjen pulti, dhe mos ana shoshi edhe pjesa tjetër. 107 qendra votimit, kemi gjithsej këtu, ka në radhë 2, sepse vjetë kanë 109, tani ka në radhë 107 për numër popullsie. Kemi pasur dy qendra që kanë pas diçka tek energjia elektrike, që është zgjidh nga Keshi, nuk raportohet asnjë gjallë që mund të cenojnë procesin zgjedhor. ZAZ-5 ka 47 qendra votimit, baza materiale po gati aplikuar me dokumentacion në pjesën Në bashkinë Shkodër kanë të drejtë vote rreth 170.000 qytetarë të ndarë në 247 qendra votimi, dy më pak se në zgjedhjet e vitit të shkuar, dhe administron nga 4 KZAZ. Qendrat e votimit të monitoruara më herët plotësojnë kushtet e infrastrukturë dhe janë gati për t'u hapur mëngjesin e së dielës. Do të shkojmë tani në Dibër, është gazetari ynë Altin Kodra, i cili do të raportojë për zhvillimet e fundit atje. Altin, të përshëndes, a është gati Dibra për të pritur qytetarët nesër për procesin e zgjedhjeve?
Përshëndetje Arjeta, dhe një punë të mbarë ju lekve tanë në të fushatë zgjedhore, po, gjithçka është gati paka shumë në qarkun e Dibrës, gjatë rrugtimit nga Tirana deri në Peshkopinë, kemi ndëluar në të katër ZAZ-t, pra zonimit zgjedhor, që mbulojnë, që janë përkatësisht ZAZ numër 16, 17 dhe 19, që i përkasin Burle Klosit, Bulqizës dhe Peshkopis, pra dhe Dibrës më sakt. Gjithçka, baza materiale ka ardhur në fakt shumë më herët sa ditë e tjera, na than një pjesë e mirë e komisionerve, pra të ZAZ-ve, por pritet që për shembull në Bulqiz, që ishte stacioni ynë i parafundit, në këtë çast që flasim, që kemi duhet të ketë mbaruar, pra ishin kutitë e fundit dhe praktikisht duhet të ketë mbaruar shpërndarja e materiale zgjedhore. Ne jemi këtu në ZAZ-n e Peshkopis, pra të Dibrës, pra me kamerën e operatorit tonë Ilir Toska, ne mund të ndjekim nga afër edhe për të dorëzimit të bazës materiale nga kryetari i ZAZ-s Agron Cara, i cili na ka konfirmuar se kanë betur edhe shumë pak qendra votimi për të dorëzimit. Në fakt, po t'i hedhim një sy kutive që kanë betur këtu, janë më pak se 5.000 nga 99 qendra votimi, dhe kjo nënkupton se edhe ky proces shumë shpejt do të jetë pra në drejt përfundimit. Kujtojmë pra se përket sa i përket statistikave të qarkut të Dibrës, janë gjithë 4 bashki, si që thamë edhe ne, votojnë afro 132.000 vot që kanë të drejtë vote, pra, dhe janë në numër 16, që është bashkia e matë, gëzojnë të drejtën e votës 29.295, nga 29.726 votues që ishin në 2021, duke marë sërën zgjedhjet e fundit parlamentare, pra, 500 veta më pak. Po kështu në bashkinë e Klosit votojnë 15.592 votues nga 15.795 që ishin 200 veta më pak në 2021. Kjo është zëja më e vogël e qarkut. Pjesëmarrja në votime midis dy zgjedhjeve, pra nëse do të bëjmë një 10 vjeçar nga 2011 deri në 2021, në territorin e kësaj bashkie ka rënë me 1200 vota, ndërkaq në ZAZ numër 18 që mbulon bashkinë e Bulqizës, të drejtën e votës e kanë këtë vit 29.672 votues nga 29.929, një rënje prej afro 300 plus votash që ishin në 2021. Numri i votuesve në këtë bashki është rritur në fakt nga 28.000 në vitin 2011 në gati 30.000 në zgjedhjet aktuale, ndërsa numri i pjesëmarrjes në votime, pra ata që kanë votuar, ka rënë nga 17.000 në 15.000, duke reflektuar në base edhe shkallën e emigrimit. Në KZZ numër 19, këtu pra ku jemi ne, në bashkinë e Dibrës, të drejtë gëzojnë 56.729 votues nga 57.444 që kanë qenë në 2021, afro, mos gabohemi, afro diçka më tepër se 1.000 persona, dhe kjo është ZAZ-ja më e madhe. Numri i votuesve të regjistruar në Dibër është rritur nga 48.000 në vitin 2007 në 57.000 në zgjedhjet e këtij viti, pra, ndërkohë që numri i votuesve atyre që kanë votuar ka qëndruar stabil, 31.000 në vitin 2007, 30.000 në vitin 2021. Pjesëmarrja ka rënë nga 65% në vitin 2007 në 53% në vitin 2021, duke reflektuar edhe shkallën e emigrimit. Kujtojmë se sa u përket kandidatëve për kryetar bashkie, në Peshkopi konkurrent Ismail Lukaj, koalicionit Bashk Fitojmë, Naim Gazeteti i Partisë Demokratike dhe Rahim Spaju i Partisë Socialiste, që është njëkohësisht edhe kryetar në detyrë i zgjedhur në zgjedhjet e pjeshme vendore të 2022-shit. Ndërkohë, sa u përket kandidatëve të tjerë, pra bashkive të tjera, kujtojmë se në të tri bashkitë të tjera kandidojnë nga 2, vetëm Peshkopi kandidojnë 3, dhe në Bulqiz, Dëfrim Fikuj, koalicionit Bashk Fitojnë përballet me festime mjeshtrin e Partisë Socialiste. Në Matë Skënder Gjuci, koalicionit Bashk Fitojnë përballet me kryetarin aktual të bashkisë Agron Malen të Partisë Socialiste, ndërsa në Klos, Valbona Kole e Partisë Socialiste rikthehet të kandidoj dhe përballet me Bedri Hoxhën e koalicionit Bashk Fitojnë. Në mbyllje të procesit të votimit, procesi i numërimit pra do të bëhet në 4 vend numërime të votave që i përkojnë 4 ZAZ-ve përkatëse, dhe ne do të jemi në vazhdim pra gjatë ditës së nesërme për t'ju përcjellë edhe ecurinë e votimit. Po, Altin, të falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga Dibra. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu këtë përmbledhje informative. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.